Tekse e hëna e javës kishte hyrë e qetë në 30 minutat e saj të para, 25 të shtëna Kalashnikovi në drejtim të godinës e Top Channel, jo vetëm cënuan sigurinë e rendin, por në kufit e një akti terrorist, shkaktuan viktima dhe dëme materiale. Ky krim edhe pse hetimet s'kan ende një përgjigje për autorët, rezulton se daton së paku 3 vite më parë me çka është përdorur nga autorët. Automjeti Range Rover Sport që shihni në këto foto rezultoni i vjedhur në 10 korrik 2020 në Tale të Lezhës. Ky automjet në pronësi të shtetësit kosovar Ramadan Makolli nuk u gjet asnjëherë nga policia deri ditën kur u braktis pas krimit. Të vjedhura rezultojnë edhe targat e automjetit AA456HC, të cilat sipas një verifikimi që ka bërë Fact Check i përkasin shtetësit GD. Në orën 00:55 minuta të mëngjesit të së hënës, në zonën e quajtur Përroi i Agajit, në autostradën Durrës-Rrogozhin, mjeti u gjeti djegur pjesërisht, ndërsa brenda tij edhe dy armë Kalashnikov të përdorur në sulmin ndaj Top Channel. Për herë të parë ky mjet 3 minuta para se të kryente sulmin me armë është fiksuar në zonën e Kasharit, në orën 00:27 minuta, pasi ka kaluar në rrugën dytësore ka dalë përballë Top Channel dhe ka qelluar duke përdorur të dy armët automatike. Një nga sedilja e përparme e pasagjerit dhe një nga sedilja e pasme. Në këtë dinamik të ndërtuar nga policia, autorët e përfshirë në krim rezultojnë së paku 3, dy gjuajtësat dhe shoferi. Por çfarë gjeti policia nga ekzaminimet e vendngjarjeve? Nga veprimet e timore në vendin e ngjarjes janë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale 25 gëzhoja model 56, 5 predha dhe 9 copëza predhash municioni luftarak. Janë kshyrur dhe sekuestruar kamerat e sigurisë të televizionit si dhe disa kamera sigurie të subjekteve private përreth vendit të ngjarjes dhe në drejtimin e lëvizjes së automjetit të përdorur nga autorët. Në vendin e djegjes së automjetit është kshyrur dhe sekuestruar automjeti i djegur dhe një gëzhoj model 56, e cila u gjet jashtë automjetit. Brenda automjetit janë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale dy armë zjarri model AK-47, si dhe sende të tjera që lidhen me automjetin, si targa e pare automjetit, 4 gëzhoja model 56 të plasura si pasojë djegjes të tjerë. Nga ekspertimi i provave të sekuestruara në të dyja vendngjarjet ka rezultuar se autorët i kanë përdorur të dyja armët e zjarrit, ku 20 gëzhoja janë qitur nga një armë zjarri dhe 6 gëzhoja janë qitur nga arma tjetër. Për provat e tjera të sekuestruara janë përgatitur vendimet e ekspertimit dhe nga institucioni i policisë shkencore vazhdon puna për ekzaminimin e tyre. Ky krim i cili nga vetë Top Media dhe reagimet politike e publike u konsiderua akt terrorist, shkaktoi bilancin tragjik për familjen Kola me origjinë nga Puka. Pal Koka, i cili ishte punonjës sigurie e kompanisë Octopus në turnin e tretë të punës së tij, humbi jetën nga një plumb që kaloi tepërtej derës së kabinës ku ai shërbente. Policia e shtetit, e cila i ka hetimet ende të hapura duke koordinuar me drejtuesin e prokurorisë Tiranë, Arenc Çela, ka ofruar për qytetarët që japin informacion për autorët e kësaj ngjarjeje të rëndë shpërblimin 100.000 euro për çdo informacion të vlefshëm që do të çojë në identifikimin e autorëve. Në dispozicion të qytetarëve, numrin e telefonit 069-41-10-299 duke garantuar anonimatin e plot të çdo telefonuesi.